Ethet e provimeve ka nisur të ndjen tek maturantët, të cilët në qershor do të kryen dhe provimet që do t'i drejtojnë më pas në shkollat e larta, po kush kategori ka të drejtë të marrë pjesë në provimet e maturës. Si fillim, në provimet do të hyjnë ata maturantë që kanë përfunduar me sukses vitin e fundit të shkollës së mesme dhe kanë plotësuar formularin A1 apo A1Z. Do t'ju lejohet të marrin pjesë në provimet me zgjedhje dhe ata që kanë marrë dëftes pjekurie për para vitit 2011 dhe dëshirojnë të aplikojnë për studimet e larta. Ky kandidat, në rast se nuk ka dhënë provimet me zgjedhje ose i ka dhënë dhe nuk ka rezultuar kalues, ka të drejtë të rija provimet. Këto kategori që përfundojnë shkollat e mesme dhe kalojnë në provimet e detyruara dhe me zgjedhje më pas pajisen me diplomë. Po ata maturantë që kanë përfunduar shkollën e mesme për para vitit 2014 dhe nuk janë pajisur me diplomë, kanë një lehtësi. Nuk do t'i japin gjuhën e huaj si provim të detyruar edhe pas si kanë marrë notën kaluese në provimet e maturës, do të pajisen me diplomën apo certifikatën e maturës shtetërore. Bëni kujdes se diploma për të gjithë lëshohet vetëm një herë. Këtë vit është menduar që provimet të mbahen në masa të rrepta sigurie. Dhe ato do të zhvillojnë ambiente të hapura dhe të mëdha si palestrat, pasi është vendosur që maturantët të vëzhgohen edhe nga kamerat.